Miqtë e mi, përshëndetje, ju përshëndes gjithë këtu nga Tirana. Jemi këtu në Tiranë, tek bulevardi i ri i Tiranës, ku do të bëjmë një video duke ecur bashkë nga kjo zonë këtu deri në qendër tek sheshi Skënderbej. Me anë të kësaj video, duhet ju pasqyroj kryeqytetin se si duket ai, tashmë që jemi në fund të muajit mars dhe mbase këto pamje do të jenë interesante për shikuesit që duan ta shohin Tiranën se si duket ajo tashmë që po vjen edhe pranvera. Ecim bashkë dhe shohim pamjet. Ky është bulevardi i ri i Tiranës, është një nga zonat që mendohet që do të jetë zona e zhvilluar në vazhdimsi e kryeqytetit. Ndërkohë kalojmë në anën tjetër të rrugës, por nuk e kuptoj se përse disa prej mjeteve tentojnë të vazhdojnë, ndërkohë që semafori është i hapur për këmbësorët. Fiks këtu poshtë është edhe një parkim shumë i madh nëntokësor për automjetet. Për ata që duan të vinë në Tiranë, mund të vinë dhe të parkojnë këtu. Hyrja për parking është diku majtas dhe mund të vihet dhe të parkohet shumë lehtësisht. Pa shkuar në qendër, ku shpeshherë parkimi që është tek sheshi Skënderbej në shumë raste është një parkim që bllokohet shpeshherë për arsye sepse shumë njerëz vinë dhe parkojnë në qendër tek sheshi Skënderbej, sidomos kur ka evente të ndryshme, koncerte apo festa të ndryshme. Ndaj, ju rekomandoj që të vini të parkoni këtu sepse do të gjeni vend për parking. Një tjetër parking është ai tek Air Albania Stadium. Një tjetër është tek zona ku tashmë njihet si zona e ekonomikut, por ka dhe disa parkinge të tjera më të vogla ku mund të parkoni automjetet tu në Tiranë. Deri diku në një farë mënyre këto parkinge zgjidhin një problematik shumë të madhe për njerëzit që duan të vinë të shëtisin, të bëjnë shopping apo të eksplorojnë Tiranën, dhe këto parkinge janë shumë të domosdoshme për këto njerëz, sidomos për ata njerëz që nuk e njohin në brendësi Tiranën dhe e kanë të vështirë që të gjejnë një parkim për automjetet e tyre, dhe ajo udhëtim ose ky rrugëtim i tyre bëhet shumë i vështirë duke ardhur vërdall nëpër Tiranë për të gjetur një vend për të parkuar. Presim pak sekonda për të kaluar në anën tjetër të rrugës. Pak minuta më parë kam përfunduar dhe një video të drejt, ku e kemi nisur nga sheshi Skënderbej dhe kemi ardhur deri në këtë zonë. Tashmë dua t'ju shfaq të kundërtën e kësaj video duke ecur me këtë video të regjistruar, ku edhe cilësia audio-video është më e lartë, është më e mirë. Sepse formati i drejt të kufizon në cilësi, ndërsa një video e regjistruar të jep maksimumin e mundshëm të cilësisë, sidomos në video. Kjo rrugë ose ky bulevard këtu quhet bulevardi Zogu i Parë, ndaj edhe në nder të tij kemi edhe monumentin e mbretit Zog, Zogu i Parë. Ja ku e shohim. Do të vazhdojmë drejt qendrës bashkë, duke bashkëbiseduar dhe duke komentuar pamjet që do të shohim këtu nga Tirana. Ajo që vjet e re kur ecën në rrugë të Tiranës janë kafenet shumë të bukura dhe shumë cilësore që janë këtu në Tiranë. Jo vetëm Tirana, por shumë qytete të Shqipërisë kanë kafene shumë cilësore dhe të bukura ku mund të kalosh minuta relaksuese me shoqërinë, me njerëzit e tu, me familjen.
Nuk i mungojnë këto gjëra Tiranës. Argëtimi, jo njëherë, nuk i mungon. Në Tiranë duhet punohet më shumë për parqet, pra kategorikisht duhet ndaluar dëmtimi i zonave ku mund të përdoren për parqe dhe nuk duhen lejuar pra betonizimi i këtyre zonave. Vihet e re një tentativ nga shumë njerëz që të ndërtojnë në këto zona, njerëz që kanë shumë influencë, por gjithsesi shpresoj që mos ketë zona të tilla që të dëmtohen, sepse do të ishte shumë negative për të ardhmen e një qyteti. Vazhdojmë ecim bashkë në bulevardin Zolli i Parë, ku do të eksplorojmë në një farë mënyre një pjesë të Tiranës nëpërmjet kësaj videoje, sepse u bë disa kohë që nuk kemi qenë prezent në live stream apo video të regjistruar duke ecur. Por duke qenë se jemi në një periudhë më të favorshme siç është pranvera apo vera, normalisht do të jemi më shumë aktiv këtu në kanal për të pasqyruar pamje dhe për të transmetuar video shumë të bukura, interesante nga Tirana dhe jo vetëm. Shumë qytetet të Shqipërisë do të jenë me video të dedikuara këtu në kanal, siç kemi bërë çdo vit. Ndaj dua me anë të këtyre videove të kemi edhe një farë krahasimi se si duket ndryshimi i një qyteti, evolimi i tij, apo përkeqësimi, pse jo, sepse do të ketë edhe zona apo vende ku ne do të flasim për një keq menaxhim të një qendre apo një keq menaxhim të një zone të caktuar. Shpresoj që videot të jenë pozitive, ashtu siç kemi edhe moton ton për ta pasqyruar Tiranën sa më pozitivisht, por kur ka gjëra që duhet folur realisht për një problematik, do ta shfaqim këtu në kanal, pse jo. Plus që edhe komentet tuaja janë fare të lira, çdo kush mund të komentoj këtu për një problematik që sheh nëpërmjet këtyre videove, sepse është diçka pozitive. Është diçka pozitive kur flasim se si mund të rregullohet sa më mirë një diçka ndryshe nga ajo që mund të jetë pra një diçka negative, se si mund të rregullohet të bëhet sa më pozitive. Këto video i shohin edhe njerëz që kanë vendimarrje, pse jo, janë vendimarrës dhe në anë të këtyre komenteve që ju sillni këtu tek sektori poshtë, tek videoja, ata dhe mund të reflektojmë, pse jo, për ta përmirësuar një sugjerim që ju sillni duke komentuar këtu nëpërmjet këtyre videove. Vihet e re që lëvizja e automjeteve është fare normale në këtë zonë, pra është një zonë e qetë, nuk është që ka shumë intensitet lëvizje. Në përgjithësi kështu e mbaj mend këtë zonë këtu. Problemi në rrugët e Shqipërisë është parkimi dysh. Kjo është diçka që sjell problematik tek lëvizja e automjeteve, sidomos tek rruga e Durrësit apo rruga e Kavajës, janë dy rrugët që në mënyrë sistematike shoh që ka shumë njerëz që parkojnë dysh. Mirë po, problemi i këtyre dy rrugëve është që kanë
një gjësi jo të madhe, ndaj dhe është problem për mjetet e tjera që duhen të vinë të kalojnë dhe kjo sjell ngushtimin e rrugës, parkimi dysh ose bllokimin e rrugës. Vazhdojmë ecim dhe shohim Tiranën. Do t'ishte bukur nëse do t'ecim tek pjesa e mesit, por ajo zona aty është vetëm për bicikletat. Ndaj, është e pamundur që të ecim në atë zonë. Nxitojmë pak për të kaluar këtë semafor që dalgadal po mbyllet. Këto janë dyqanet që janë në këtë seri, por edhe në krahun tjetër të rrugës. Janë dyqane apo botik që operojnë në të tërë këtë trajektore, deri në fund, deri tek sheshi Skënderbej, deri afër sheshit, në sakt. Duhet kjo eksperiencë. Do ta kulloren. Këtu në kanal janë postuar së fundmi disa video interesante, video të reja që mendoj se janë interesante për të ndjekur nga shikuesit, ndaj ju rekomandoj që të futni tek kategoria e videove dhe do të shihni postimet e reja që janë bërë së fundmi këtu në YouTube. Shumë të tjera janë planifikuar nga ne për të shfaqur së fundmi disa prej qyteteve tona që do t'jenë shumë shpejt këtu në kanal. Mundohemi të jemi aktiv dhe t'ju përcjellim pamje nga tërë Shqipëria nëpërmjet videove tona. Ju falenderoj shumë shikuesit që na ndjekin rregullisht, por edhe komentuesit që janë me njëherë sa po postojmë një video, janë të gatshëm duke dhënë një koment, përshtypje ose opinion, sepse kjo na përmirëson punën, përmirëson cilësinë e postimeve tona, me anë të sugjerimeve tuaja, ne përmirësohemi dhe përcjellim pra video interesante, më të bukura dhe më profesionale nga Shqipëria. Si që thash, kalimi këtu në këtë zonë është vetëm për bicikletat, si që po i shihni edhe pamjet, ndaj është disi e rrezikshme për të ecur në këtë zonë, por thjesht doja t'ju jepja një pamje si duket, sepse është një nga rrugët shumë të bukura për të ecur, por është vetëm për drejtuesit e mjeteve të vogla, siç janë bicikletat apo skuterat. Atëherë vazhdojmë ecim në rrugën tonë. Si që vëdre, kaluan dy motor me zhurmë shumë të fortë
për akustikën, për qytetarët, mendoj se është diçka jo e mirë. Nuk di nëse ka një rregull të tillë që i ndalon këto lloj drejtuesish të përdorin zhurma të tilla me skafandra dhe me skavamento kaq të forta, kaq zhurma kaq të forta. Janë rralluar deri diku, por ende ka njerëz që i përdorin këtë lloj motor, sidomos motorët, pra. Ka dhe automjete normalisht, por janë drejtuesit e këtyre motorëve më shumë të përjur për të përdorur zhurma të tilla me ndotje akustike shumë të fortë. Në këtë zonë këtu shoh një instalacion që nuk e kisha vënë re më parë. Nuk e di se ku është thelbi për ta kuptuar këtë instalacion. Ndaj ata që e din, mund ta shkruajnë këtu tek sektori i komenteve, duket një instalacion disi i çuditshëm. Cili mund të jetë kuptimi i këtij? Person që ta pyes këtu. Pyet aty ke këtu, por nuk e dinte se për çfarë bëhet fjalë. Pyet një banor, por asaj nuk e dinte se për çfarë ishte ky instalacion. Në fakt ishte një tabel aty poshtë, por ishte hequr mbi shkrimi se për çfarë bëhej fjalë ose për çfarë ishte ky instalacion. Duke disi i çuditshëm, në fakt kishte pamjen e trombave të atyre instrumenteve muzikore deri diku, por nuk arrita të kuptoj dot se për çfarë bëhej fjalë aty. Shohim ndonjë komentues nëse do të komentojë këtu edhe do të na sjell ndonjë koment se për çfarë bëhet fjalë aty. Personalisht më pëlqejnë shumë instalacionet. Më pëlqejnë kur janë të bukura, më pëlqejnë kur janë interesante, por në shumë zona të vendit tonë ku janë këto instalacione, nuk është se ka tabela informuese ku mund të kuptosh ose të lexosh se për çfarë bëhet fjalë. Disa prej tyre janë dëmtuar nga njerëzit, disa edhe nuk janë vendosur, ose janë hequr edhe nuk janë vendosur më, kështu që kjo është një pjesë jo e mirë për këto instalacione, sepse shumë njerëz nuk e kuptojnë fare se për çfarë bëhet fjalë. Mendoj që të vazhdojmë drejt rrugës së barrikadave, sepse edhe në këtë zonë këtu kam shumë kohë pa kaluar, dhe doja t'ju shfaqja edhe disa pamje aty. Më pas do të shkojmë deri në qendër, deri tek sheshi Skënderbej, ku do të jetë edhe pjesa finale e kësaj video. Kjo është një nga rrugët më intensive të lëvizjes së automjeteve. Jemi fiks fill pas Interkontinentalit. Të gjitha automjetet që vinë për qark nëpër Tiranë, patjetër që kalojnë një herë këtu, sepse nuk kanë ku kalojnë tjetër. Po ju sjell një pamje nga lart të Interkontinentalit, të pamjes së sipërme, nga poshtë në sakt. Ja ku e shohim Interkontinentalin nga ky kënd këtu, duket një pafundësi. Një qiell gërvicështës këtu në Tiranë, siç është kjo ndërtesë që quhet Interkontinental, fill pas
Hotel Tiranës. Nuk i ka ndezur dritat ende. Mbase po punohet për fasadën, për sistemin e ndriçimit në këtë ndërtesë. Pasi të përfundoj, mendoj se do të duket diçka më ndryshe, sepse kur është e errët, duket një ndërtesë që nuk ka jetë, nuk ka shije, ndërsa ku ka ndriçim, ku ka drita ose ku ka një fasadë interesante, të jep tjetër përshtypje. Këto janë autobusët këtu në Tiranë. Janë shtuar shumë linja që operojnë këtu në kryeqytet në mungesë të metrove, të undergroundeve, në mungesë të mënyrave të tjera të lëvizjes së njerëzve. Në Tiranë, transport publik është vetëm autobusi. Për momentin, sepse Tiranës i mungon tramvaj, i mungon metroja, as nuk flitet fare për momentin. Të shohim nëse do të flitet në 2030 për diçka të tillë. Dhe të imagjinoni nëse do të fillojnë në 2030 punimet, të paktën do të duhen rreth 10 vite, mbase edhe më shumë, sepse në përgjithësi punimet në Shqipëri gjithmonë zgjaten dhe stërzgjaten. Ndaj mendoj se një projekt i tillë, nëse do të bëhet një ditë në Tiranë, do të kërkoj të paktën 10 ose 20 vjet për tu ndërtuar. Mirë, pra, atëherë vazhdojmë ecim drejt. Vëre që autobusët janë plot. Ky është edhe një orar që lëvizin shumë njerëz, por ka shumë autobusë, siç mund ta shihni nga pamjet. Ka shumë të tillë që lëvizin nëpër Tiranë, disa janë të shkurtër, disa janë të gjatë, por në përgjithësi është ky model autobusi ose kjo mënyrë lëvizje e këtyre mjeteve të transportit publik. Për ata që nuk e din, lëvizja është 400 lekë të vjetra ose 40 lekë të reja, ose për ata që duan me cent, është 40 cent. Pra për të lëvizur nga një zonë e Tiranës në një zonë tjetër, ky është çmimi për të lëvizur me autobusët me transportin publik të Tiranës. Tiranë ka filluar të ngrohet shumë koha. Besoj se ditët në vazhdim do të jenë më të ngrohta ende. Shikoni sa kafene fantastike. Është shumë diçka e bukur për të kaluar disa minuta në këto kafene kaq të bukura këtu në Tiranë. Janë kafene me vetë shërbim këto. Edhe këtu ka filluar deri diku të aplikohet kjo lloj gjeje, siç mund t'i lexoni edhe tabelat ku është treguesi që është me vetë shërbim. Shkon tek banaku, porosit paguan dhe mund të marrësh atë çka ke porositur, kafen ose pijen. 2 sekonda. Okej, mund të kalojmë. Këtë herë patëm fat sepse gjetëm semaforin direkt të hapur pothuajse.
26 sekonda. Pra rreth 30 sekonda për të kaluar në anën tjetër. Është kohë e mjaftueshme për qytetarët për të ecur dhe për të kaluar në anën tjetër të rrugës. Ky është bulevardi i barrikadave ose rruga e barrikadave. Në krahun tim të majt është rruga e Dibrës. Pra, ku shohim këto shtyllat e drurit që ende janë në këtë zonë këtu. Çuditërisht, nuk e di se përse nuk i bëjnë nën tokë ende në Tiranë. Be my danger. Përse do të ketë një shtyllë në mes të rrugës, duke bllokuar lëvizjen e njerëzve, duke u përplasur njerëzit me një shtyllë të tillë, do të ishte disi fatale. Pse jo edhe për qytetarin, sepse është diçka që është budallik, mendoj që sot kur bëhen punime, siç është kjo zonë kaq e bukur e Tiranës, të mos vendosen linjat ose shtyllat, të mos vendosen në tokë ose në tubacionet pra që janë në tokë. Shpresoj që diçka e tillë të zgjidhet në Shqipëri, sepse e vere në shumë zona apo qytete të Shqipërisë, madje edhe në zona turistike, e vere që ka shtylla të tilla ose ka tela të tilla të tensionit të ulët apo të lartë. Dhe ecim bashkë drejt qendrës së Tiranës, duke kaluar nëpërmjet rrugës së barrikadave. Këtu mendohet që të ndërkohet ky pallat, ose më saktë ka filluar punimet ky pallat i madh, siç është Mount Tirana, mali i Tiranës, ende po punohet në gërmime. Një pyetje kisha për shikuesit që po na shohin nga larg, të cilët kanë vite pa ardhur në Tiranë, se si ju duken pamjet që po shihni nga Tirana. Nëse Tirana ka ndryshuar për mirë, sepse s'besoj se do të ketë komente që Tirana ka ndryshuar për keq. Mendoj se për mirë do të jenë komentet. Normalisht ka gjëra për tu zgjidhur, por në përgjithësi Tirana mendoj se është zhvilluar shumë së fundmi. Ku i shohim edhe linjat e autobusit, institut. Ja, ky autobus për shembull është krejt bosh. Shpresoj që autobusët të zëvendësohen nga ata elektrik. Në këtë mënyrë nuk do të kishte as ndotje akustike, as ndotje mjedisore. Ende Shqipëria është shumë mbrapa me mjetet elektrike, ndryshe nga shumë shtete në Europë apo në botë, ku po stimulohen futja e mjeteve elektrike, ku shteti i stimulon pra blerësit që të blejnë këto mjete elektrike. Është diçka e mirë edhe për mjedisin, siç e thash, por edhe për ndotjen akustike.
Po, do të ishte një gjë e mirë edhe për xhepin. Për xhepin e njerëzve, ja për shembull kur shohim një mjet elektrik, ky është Volkswagen ID4. Është një nga mjetet që përdoret shumë nga taksit në Tiranë, por edhe qytetarët shumët kanë bler këtë lloj mjeti, duke qenë se është një nga mjetet që pëlqejet shumë nga blerësit, duke patur parasysh edhe çmimin e favorshëm. Një mjet i tillë, nëse vjen aziatik, sepse kanë hyrë shumë në Shqipëri shitës që i importojnë dhe i sjellin pra këto lloj mjetesh aziatike, shitet rreth 30-35.000 euro, varet pastaj ID4 ose ID4 Pro, ndërsa mjetet e tjera pastaj fillojnë me çmimet e tjera, siç janë Audit apo markat e tjera. Ndërsa një mjet i tillë i sjell nga Volkswagen Gjermani ka çmimin rreth 10 ose 15.000 euro më shumë. Problemi i këtyre mjeteve aziatike është sepse sipas informacioneve, duke qenë se jam informuar për këto mjete shumë kohë të fundit, është sepse nuk punon mapsi direkt në automjet, pra nuk punojnë hartat, duke qenë se janë mjete të prodhuara për Azinë. Dhe mendohet që pjesa tjetër e mjetit është identike me Volkswagen Europian. Tashmë do të vazhdojmë bashkë drejt qendrës. Është ky park i vogël, që nuk është se duket shumë tani në mbrëmje, sepse ndriçimi këtu nuk është shumë perfekt. Έλα, σε παρακαλώ τώρα, άσε τον Κλώδη. Γιατί μου λέει να πάω να καθίσω. Γιατί είναι ωραία, ωραίο πάρκο, με αυτή την έννοια. Έρχονται και σε φέρνουν το πάρκο. Tashme do të kalojmë nëpërmjet rrugës Ludovik Shtllaku. Është një nga rrugët që më pëlqen shumë. Pavarësisht se ndriçimi aty nuk është shumë perfekt, por është një nga rrugët që më pëlqen shumë sepse ka shumë lëvizje në këtë rrugë. Por në këtë rrugë këtu, ku ka festa të ndryshme, zhvillohen dhe ato panajiret ose mini panajiret e vogla. Ndaj më pëlqen shumë kjo rrugë këtu. Quhet Ludovik Shtllaku si rrugë. Ndërkohë që kemi edhe subjektet e reja politike që po lindin së fundmi në Shqipëri, siç është Lëvizja Bashk, që me sa duhet kërkon të shpërndajë edhe fletushka të rinjt, që mbase dalin për një alternativë të re politike në Shqipëri në zgjedhjet që do të vinë pas pothuajse një viti. Par exemple, j'ai un session mardi.
Si që dëgjoni në base nga zërat, nuk e dini se arrit t'i kap mikrofoni apo jo. Në rrugët e Tiranës dëgjohen gjuhë të ndryshme të botës, anglisht, frëngjisht, greqisht. Pra, Tirana vizitohet shumë. Ja ku duket tashme edhe sheshi Skënderbej, pjesa finale e videos. Do të shfaqet edhe aty disa pamje, edhe kaq. Edhe diçka kreative, një mjet i kthyer në këtë lloj forme. Ku shërben me sa duket hamburger apo sufllaqe apo gjëra ushqime të shpejta, hot dog. Xhamia e Tiranës, xhamia e Tembeut, kulla e Sahatit, fill pas xhamisë. Ja ku shohim sheshi Skënderbej. Mendoj që të vi për qark pjesës afër bashkisë, të rrotullohet dhe tek zona ministrive më pas të kthehen përsëri tek sheshi. Edhe të bëjmë mbylljen e videos. Megjithëse u bë disa kohë pa shfaqur video këtu nga Tirana, edhe vetë po dua shumë që t'ju pasqyroj pamje të reja sa më shumë nga kryeqyteti shqiptar. Megjithëse, siç e thash edhe në fillim të videos, do t'jenë të shumta videot e reja që do të postojmë nga Tirana, nga qytetet e tjera shqiptare, por edhe më tej. Ky është një kanal që tashmë është fokusuar totalisht tek zonat atraksionet turistike, zonat e bukura që janë kudo në Shqipëri. Dhe edhe shumë shikues këtu gjejnë vendet e tyre ose zonat e tyre, duke qenë se jetojnë larg vendit tonë, dhe me anë të këtij kanali mbasi gjejnë gjëra interesante. Dhe në këtë rast, me rritjen e kanalit edhe ne jemi më shumë aktiv, sepse shohim që shumë djegës të rinj vinë dhe po bëhen pjesë e kanalit, po bëhen pjesë e ndjekësve. Mesazhet tona gjithmonë kanë qenë për të na bashkuar, sepse, siç e thash, nëse ne do të jemi më të mëdhenj, edhe impenjimi ose obligimi ynë për të sjellë sa më shumë video do të jetë më i madh. Në këtë zonë këtu është vendi ku vendosen logo të ndryshme ose dekore që i përkasin festave të ndryshme, siç vendoset edhe logo e Fitit të ri.
E sa duket janë turistë spanjoll ose ndoshta meksikan, nuk e di se nga gjuha base mund t'jenë nga zonat e tjera të Azisë. Po ju shfaq edhe një herë pjesën e bulevardit. Këto video që ju përcjellim janë video shumë të thjeshta që ju përcjellim thjesht në kohë reale, pra nuk është se përdorim ndonjë editim ose ndonjë montazh. Sepse kemi vënë re që videot sa më të thjeshta të jenë, aq më shumë pëlqejnë nga ndjekësit, duke që se konsiderohen si video të patrukuara dhe video pa montazh. Ndaj, gjithmonë po aplikojmë çdo ditë më shumë, po aplikojmë pra të postojmë video sa më të thjeshta dhe pa bërë ndonjë montim ose ndonjë editim të pamjeve. So that was the kind of meme it became, wasn't it? Anglisht folës, ka shumë këtu në Tiranë që flasin anglisht duke ecur në rrugët e Tiranës. Shikoni sa shpejt lëvizi me skuter, është shumë e rrezikshme. Është tepër e rrezikshme, sidomos për fëmijët. Është shumë e rrezikshme sepse një vrapim i një fëmije për të kaluar nga një cep në cepin tjetër do të ishte pothuajse fatale për dhe shumë e rrezikshme. Tashmë arritëm tek sheshi Skënderbej, ku thjesht unë do të afrohem për t'ju përshëndetur. Këto janë pamjet e fundit që po ju transmetoj për sonte. Shumë shpejt do të kemi video të reja, video interesante nga Tirana, por edhe nga qytetet e tjera shqiptare që do të postohen dhe janë planifikuar për të postuar këtu në YouTube. Ndaj, na ndiqni për të mos i humbur këto video që mendoj se do të jenë interesante dhe do të kenë pamje shumë të bukura për të gjithë shikuesit kudo që na ndjekin. Nga Tirana, ju përshëndes, natën e mirë dhe kalofshi bukur. Na ndiqni, natën e mirë.